Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre, cher Edi. Avant toute chose, je veux encore une fois Para se të filloj, dua t'ju ngushëlloj edhe një herë, transmetoj ngushëllimet e mia personale të Bashkimit Evropian pas tragjedisë që goditi vendin tuaj në nëntor dhe pohoj solidaritetin ndaj viktimave, ndaj familjeve, ndaj jetëve që humbën dhe ne jemi tronditur në lidhje me takimin e gjitha vendeve në Bruksel. Ne inkurajojmë organizimin e konferencës së donatorëve që do të mbahet në shkurt, me qëllim që përtej fjalëve dhe përtej mëshirës, përtej dashamirësisë, simpatisë dhe mbështetjes të ketë mbështetje reale për popullsinë e vendit tuaj. Zoti kryeministër, i dashur Edi, kemi patur rastin përsëri të dialogojmë, të mbajmë një dialog të dobishëm intensiv, për të cilin kam gjithmonë kënaqësi. Kemi pasur rastin të takohemi kur kam qenë kryeministri i Belgjikës dhe sot si presidenti i Këshillit Evropian dhe patë rastin të përmendim marrëdhëniet mes këtyre vendeve dhe Bashkimit Evropian. Në javët e ardhshme, në tryezën e Këshillit Evropian, do të kemi këtë temë, do të kemi rastin të debatojmë, por shpresoj të kemi rastin të marrim vendime, të marrim orientime për të ardhmen e Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian. Si president i Këshillit Evropian, unë shoh 3 shtylla në qasje në strategjinë që duhet të zhvillojmë së bashku. Shtylla e parë është domosdoshmëria, dhe dua ta shpjegoj këtu tek ju domosdoshmëria për vendet evropian, për kryetarët e qeverive që të bien dakord mbi mënyrën se si do ta mendojnë në procesin e zgjerimit, cilat do të jenë reformat për zgjerimin, çfarë tip zgjerimi duan vendet e Bashkimit Evropian me qëllim që ky proces të jetë i besueshëm, të ketë besim dhe të ketë leadership politik. Dhe ky është debati që do të kemi mes vendeve të Bashkimit Evropian. Ky do të jetë debati që do të kemi në Këshillin Evropian dhe do ta shikoni shumë shpejt me Komisionin Evropian, pasi të jenë konsultuar me vendet anëtare, do të formuloj propozime në lidhje me çështjen e modernizimit të parimeve dhe të procesit në përgjithësi të zgjerimit. Pika e dytë. Siç e dini, Komisioni Evropian para verës bëri propozime për Këshillin Evropian në lidhje me hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Përsëri do ta kemi këtë debat në Këshillin Evropian mbi bazën e propozimit që do të bëhet përsëri nga Komisioni Evropian në lidhje me këtë temë. Dhe ne jemi këtu. Komisioni Evropian duhet të jetë i qartë për orientimin që do të bëhet dhe më pas ne do të kemi nevojë që të konsultohen vendet anëtare dhe do të jetë një dialog i fortë, dialog intensiv dhe një dialog i përgjegjshëm dhe unë si president i Këshillit Evropian do të inkurajoj pikpamjen, afrimin e pikpamjes do të inkurajoj Komisionin Evropian që të vendos. Pika e tretë është kryesore për mua, sepse mund të lejoj të bëhen hapat më parsh në lidhje me 2 temat e tjera. Ky hapi i tretë është thirrja që bëhet dhe mobilizimi që duhet të bëhet rreth tryezës së Bashkimit Evropian për arritjen e një pakti investimesh dhe rritje për Ballkanin Perëndimor. Një pakt rritjesh që do të mobilizojë të gjitha sferat e mundshme me qëllim që të inkurajohet zhvillimi ekonomik që është një kusht kyç për avancimin e progresit social dhe ekonomik dhe gjithashtu për të çuar përpara të gjitha bashkëpunimet rajonale të cilat mund të ndihmojnë për këto 3 shtylla. Ne pohojmë edhe një herë që fati i këtij vendi, fati i Ballkanit Perëndimor, duhet të jetë krejtësisht i kthyer drejt Europës. Është një bindje shumë e fortë dhe kjo kërkon që ne ta vazhdojmë këtë dialog në
mënyrë të rregullt dhe kjo kërkon që të ketë angazhim, siç e pothuat dhe ju, angazhim për të vazhduar përpjekjet për sa i përket reformave, modernizimit, mobilizimit, për shtetin e së drejtës, për luftën kundër krimit të organizuar. Të gjitha këto tema që janë shumë të rëndësishme që të vazhdojmë të punojmë bashkë dorë për dorë për të afirmuar atë që sapo pohova, e ardhmja e këtij rajoni është e kthyer drejt Europës, është rrënjosur në Europë dhe ne na takon që të punojmë në javët e ardhshme, në muajt e ardhshëm, bashkë me këtë objektiv, me këtë ambicje. Është e nevojshme që të vazhdohet dialogu, të vazhdojmë punën për të përforcuar besimin, besueshmërinë, për të afirmuar leadershipin politik, të kemi rezultate të prekshme për vende e përfshira, por gjithashtu të kryejmë hapa përpara. Do të kemë kënaqësinë në Bruksel me rastin e konferencës së donatorëve për të ndihmuar vendin tuaj dhe të organizoj një mbledhje me përgjegjësit e Ballkanit Perëndimor. Do të jetë rasti që të japim këtë shtysë politike që duam të japim në planin institucional, që Komisioni Evropian dhe unë vetë kemi marrë detyrën në fillim të muajit dhjetor dhe pas marrjes së detyrës me këtë prani këtu dua të pohoj në mënyrë shumë të fortë dhe në mënyrë të qartë ambicien që kemi për të ecur përpara në këtë objektiv që kemi të përbashkët. Faleminderit.